Ditën e ejte në Parlamentin Europian u zhvidua një takimi përbashkët me mishte e usajrë dhe taskforca Adriatiko Jonjane. Në takim kishte shumë përfacues nga qarqet që janë të interesuara për mbarvajtjen dhe funksionimin operativ të strategjis Sair, e usajrë, strategjia për zhvidimin e zonës Adriatiko Jonjane nga Italia, Grecia, Kroacia si dhe deputet të Parlamentit Europian nga këto vende. Në këtë takim, ishte eftuar dhe mori pies dhe kërëtarja këshilit të qarku të zonja Greta Bardeli, si zëvendës presidente kësaj taskforce, e cila në fjallën e saj ndër të tjera tha. Aktualisht, strategia po më vështetet vetëm me fonte strukturore të gjdo vendi antar, investimet europiane si dhe instrumentin e ndimës për antarësim për vonde që nuk i përkasin bashkimit e europian. Ka nevoj për më shumë bështetje, pasi një pjesë e zonës son e USAIR, është pothuajse plotësisht zbuluar nga mundësitë që ofrojnë programet europiane.